Sot është një datë që të gjithë ne këtu deputete e Kuvendit të Shqipërisë, pavarësisht kajeve dhe bindjeve tona politike, duhet të përkujtojmë dy ngjarje të rëndësishme të shënuara në historinë e Shqipërisë gjatë diktaturës, dy ngjarje që dëshmojnë, që flasin se dhe në vitet e diktaturës kishte qendrestar të vërtet antikomunist, jo si puna jon që u bëm pas 90-s, të gjithë që jemi këtu në sallë. Dhe unë dua të sjell në vëmendjen tuaj për kujtimin e kryengritjes revoltës së Spaçit të datave 21, 22 dhe 23 maj 1973, është 49 vjetori i saj, dhe i 38 vjetorit të revoltës së Qafbarit e datës 22 maj 1984. Më lejoni që në respekt të gjitha atyre eronjve të vërtet antikomunist që dhanë jetën apo kaluan rinin e tyre vite të tëra në burgjet e komunizmit, të lexoj emrat e eronjve të Spaçit. Të pushkatuarit në Spaç në maj të vitit 1973, Dervish Bejko nga Pogradeci, 24 vjeç, Ajri Pashaj, 32 vjeç nga Malakastra, Pal Zefi, 30 vjeç nga Durrësi me origjinë nga Dukagjini, dhe Skënder Daja, 21 vjeç nga Fieri. Gjithashtu, të pushkatuar në Qafbari në vitin 1984, sot bëhen 38 vjeç që janë ndarë nga jeta, Sokol Sokoli, 32 vjeç nga Tropoja, Tom Doja, 32 vjeç nga Shkodra, dhe Sander Sokoli, Tropojani, i cili u vra në Burg. Më lejoni gjithashtu të përkujtoj me nderim të thellë të vrarët e tjerë në kampin e diktaturës, në burgun e diktaturës në Spaç, i madhi Gjelal Koprënska, Fadil Kokomani, Vangel Lezho. Të përkujtojmë Ahmet Hoxhën, i cili u aratis 3 herë nga burgjet e diktaturës dhe u pushkatua në vitin 1979, dhe të burgosurin e ndershëm Recep Goci nga Tropoja, i cili u vra në vitin 1982, një javë përpara se të mbaronte dënimin e tij. Gjithashtu, do të në këto pak minuta që kam, do lexoj emrat e të dënuarve. U arrestuan 66 veta në kryengritjen e Spaçit, nga cilët 4 u pushkatuan, për mbi 30 prej tyre gjyqi u bë ditën e dytë të kryengritjes dhe javën e parë të mbas kryengritjes, dhe për të tjerët me 3 muaj. Grupi i parë që u dënua, krahas 4 të pushkatuarve, lexojmë Syria Lame, Dashnor Kazazi, Paulin Vata, Jorgo Papa, Luan Burimi, Sami Danglia, Luan Koka, të tre të burgosur legend, Odo Sokoli. Grupi i dytë i të dënuarve në kryengritjen e Spaçit, Bedri Çoku, Mersin Vlashi, Murat Marta, Neim Pashaj, Feti Kumanaku, Ndret Çoku, Asan Ibro, Elez Oxha, Neim Muka, Zef Ashta, Jonuz Noria, Tomor Alajbej, Pal Marku, Aji Bera, Qemal Demiraj, Shua Ibrahimi, Muo Qumi, Quri, Mërkur Babameto, Gramos Paju, Dervish Sulo. Grupi i treti të dënuarve, këta dy grupe u dënuan në Tiran. Grupi i tret, Kostandin Papa, Vlonjati Bebi Konomi, Gzim Qela, Sali Curi, Shefjet Gjana, Ulsi Pasholari, Fatmir Lagami, Nuri Stepa, Bashkim Fishta, Agron Gjelili, Njazy Bylikbashi, Maraş Gjoka, Sherif Alamani, Refik Beqo. Grupi i katërt i të dënuarve të Spaçit, Demir Pojani, 25 vjeç në atë kohë, Fadil Dushku, Gzim Medoli, 24 vjeç, Shaush Çoku, 24 vjeç, Vladimir Prifti, Muarem Dyli, Petro Popaj, Sulo Veshi, Muarem Isufi, Stefan Kola, Spiro Nasho. Dhe grupi i pest, Gjetka Deli, Napolon Koleci, Gjemal Bali, Ferit Avdullaj, Bardhyl Fezullari, Sotiraj Simaku, Hysen Gjani. Gjithashtu, të dënuarit në 84 në revoltën e Qafbarit, krahas tre të pushkatuarve, Agji Bacinovski, Bajram Vuthi, Vlasi Koçi, Kostandin Gjordeni, Lazër Shkëmbi, Hysen Tabaku, Lush Bushgjoka, Martin Leka, Sokol Progni, Ndue Pisha, të gjithë këta u arrestuan dhe u dënuan mbas kryengritjes së Qafbarit. Në librat e tij që shkruan për këto të dy revoltat, i burgosur i politik, eroi i demokracisë Bedri Bloshmi, vllai i poetit Wilson Bloshmi,
shkruan, ju të gjithë që keni rënë për adheun ton të dashur, pushofshi në paqe. Është detyra jonë e ne të gjallëve që të mos ju harojmë kur e t'u lëmë brezave ta tregojnë këtë tragjedi, ashtu siç ndodhi me vargjet e Iliadës dhe të Omerit. Ky përkujtimi imi ishte një veneracion për ata dhe besoj dhe ju të gjithë bashkoheni me mua të rregjë vëmendjen për një fakt që data 21 maj ose data 22 maj duhet të jetë dita e kujtesës e qendrestarëve antikomunist. Me një VKM të vitit 2006, kjo ditë quhet ditë e qendresës historike e viktimave të komunizmit, por që fatkeqësisht këtu në vendin tonë nuk i është dhënë ai vend që meriton, si dita 4-dhjetor që është dita e ushtrisë, dita e 8-dhjetorit që është dita e rinisë, apo ditë të tjera përkujtimore. Ju faleminderit. Jemi jashtë të rendit ditës, kryeministër. Pik. Jo, me që Zoti Leska i bërë një thirje që të bashkohem me të, edhe unë prandaj mora fjallën që të bashkohem me të dhe të ndajem me të një kosisht. Bashkohem me të në respektin për të gjithë emrat që përmëndi, po të ndajem me të në një fakt dhe me thënës që gjithë përmëndja e atyre që janë të vdekur dhe të paharuar, unë betë gjdo kuptim, Zoti Leskaj, kur ata që i përmëndin nuk jetojnë me idealet, nuk jetojnë me parimet, nuk jetojnë me qëllimet, nuk jetojnë me aspiratat, dhe nuk jetojnë me shëmbullin e tyre. Ju flisni sot këtu për ata, po ndërkohë ata donin një Shqipëri ku e drejta e pronës të ishte garantuar. Ju përfaqësoni këtu partinë që e shkatroi drejtën e pronës. Ata donin një Shqipëri ku mos ishin të tërë si këmbët e dhisë, kurse ju nuk patët kurajon, nuk e di sa vite patët mundësin të hapnit dosjet e sigurisë të shtetit. Sa për një kujtesë, dosjet e sigurisë të shtetit i hapëm ne. Dhe nëse sot të gjithë kanë akses, familjarët e tyre dhe familjarët e familjarëve të familjarëve në dozë sigurimit, kjo është falë nesh, jo falë jush, ju i mbajtë në bilur dozë sigurin qëte. Streti ata luftuan për një Shqipëri drejtë dhe ku drejtësia ishte në sensin e qeverisjes përtej thjesht dhe vetëm rendit ligjorë. Juve keni duhet në fakt të gjeni emrat, të bëni dhe një listë tjetër, të atyre që vdiqën në demokraci dhe nuk morën asnjë lekë dëmshpërblim nga ju. Ndërkohë që ju i dhatë dëmshpërblim fisit të farefisit të gjallë, dhe u desh që të vinim ne qeveri, që të rikthenim drejtimin e dëmshpërblimeve tek të burgosurit e gjallë, jo tek fisi i farefisit, që çuditërisht dilte fisi i farefisit tuaj, herë këtuaj, nuk e kam ju personalisht, flasë për gjithë ato që ju përfaqësoni. Dhe së fundi, Zoti Leskaj, ata donin një Shqipëri të orientuar nga perëndimi, jo nga lindja, nga Shtetet Bashkuara, ose më sakt nga anglo-amerikanët dhe jo nga sovjetikët. Ju personalisht përfaqësoni sot palën anti-amerikane në krahun tuaj. Dhe jeni krenar në krah të atij që e ngritet përsëri si flamur dhe që në vend të logos Partisë Demokratike ka damkën e Departamentit Shtetit si minus i demokracisë në Shqipëri
dhe si i korruptuar domethënës. Tani, kur mendoni të gjitha këto, ose kur mendoj të gjitha këto, se si më duket që juve rështoni këtu emra të vdekurish në ferrin e komunizmit dhe na kërkoni ne të bashkohemi ju. Jo, bashkohuni ju me ta. Nëse vërtet i respektoni, bashkohuni me ta. Dhe kur dilni flisni këtu, ose kur shkoni dhe kur ngrija të flamurin e rrecëkosur të anti-amerikanizmit rrugve, duke thënë ka Amerika gabim, mendoni për një moment çdo thoshte Xhelal Koprenska, apo çdo thoshte tjetri e tjetri, kur të dëgjoni që ju i përmend një emrin atyre. Kështu që shko laje gojen, mirë një herë, për të gjitha ato që ke thënë në mbështetje të ati flamurit rrecëkosur që doni ta ngrini përsëri mbi çatin e opozitës së Shqipërisë dhe pastaj fol për ata që cilve komunizmi i mori jetën dhe për të cilët unë përulem, jo njësoj si ju, po përulem me respektin e ati që nuk ka thjesht detyrë t'i përmendi, e t'i sjelli në përgoj, e t'i përdori për të treguar se sa i dhimbshëm është ndaj tyre, por që ka detyrë që sa të mundet të bëj gjërat për të cilët ata, për të cilat ata, përfunduan në rrethin e nëntë ferit komunist. Dhe po ta kujtoj prapë, që nga pronat, tek dosjet, tek dëmshpërblimet, dhe me që u fol edhe për kujtesën, edhe për kujtesën, edhe për vendet e kujtesës, u desh të vinim ne që të mendonim. Sepse kur ishit ju, as nuk donit i kujtonit, madje, ato që mund të ishin për vendet kujtesës, ju i bët prona për vetën tuaj. Faleminderit, këtu mbyllet kjo pikë e rendit të ditës. Po, po, zoti Alibej. Delegon fjallën, zotit Leskaj. Po, zotit Leskaj. Zoti Kryeministër, unë nuk fola për të vdekur të zakonshëm, unë fola për eronjë. Dhe i përmënda ata emra dhe do t'i përmënd gjithmonë. Detyrim shpirtëror, moral, politik është i të gjithve ne. Ju si Kryeministër dhe qeveria juaj kishit detyrë të nderonit 21 majin, e cila është dita e kujtesës e viktimave të komunizmit. Që në fakt duhet 21 maj i 73-shit, 22 maj i 73-shit, 23 maj i 73-shit, 22 maj i 84-s, duhet të jenë dita të kujtimit të qëndrestarve antikomunist. Unë fola për qëndrestar antikomunist dhe nuk e lidha me politikën e ditës, ju bët shumë gabim, ju keni raste në kuvënd ku do t'i shpalos një pikpamje të e për politikën e ditës sot, dhe ju duhet të më bashkoheshit mua, shumë mirë bët që të paktën e thatë formalisht, për përkujtimin e këtyre janë eronjë, nuk janë vdektar të zakonshëm. Vdektari zakonshëm jeni ju, janë këta që keni në kra, jam unë, jemi ne këtu, që do ikim palën gjurëm në kjo jetë, se nuk janë gjurëm fasadat. Heronjë të vërtet dhe eronjë të antikomunizmit janë këta, jo ata që pseudo-disidentët e mbas nëndjetës. Këtu e kisha fjallën dhe nuk ishte lidhje fare ju ta lidhjit, pa ishte Partia Demokratike në 91-shin që u dha pa fajsi këtyre, parlamenti par pluralist, është Partia Demokratike në 2007-ën, ligjin që zbatuat jo për dëmshpërblimin e të përndjekurve politik, që e artoj Partia Demokratike dhe e votoj Partia Demokratike pa vota tuaja. Përsa i përket atyre të pronave të dekomunistizimit, a ishë një proces që duhet të vazhdoj. Dhe në vijim dhe të atyre porosive që ju lini si lider global, po ju citoj disa vargje nga Avzinela, të cilin besoj e keni shumë figur të njohur. Baroj koha, zoti Leskaj, baroj koha e replikës. Zoti Alibej, po. Me që ju përmëndët Xhelal Koprenskën, Xhelal Koprenska ishte një mikë ingushtit i meti. Unë në moshë të vogël, fatkesisht, nuk e doja këtë biset, dhe zakonisht në këtë tema unë heshtë nuk para flasë shumë, nuk flasës nga vëndi. Unë në moshë të vogël, shkoja shpesh në spaqë, edhe në qafë bari,
Para ca ditës, ose para dje, shkuam për kujtimorën e tom, doje Sandër Sokolit, por kam përshtypjen që në fatkesisht në këtë vënd, padrejtësia ka zënë vënd. Njerëzit që ishin pjesë e elitës, fatkesisht, komunizmit, sot marrin në dorë të bëjnë dhe drejtësin, ose të flasin dhe për antikomunizmin. Kur unë jetoja në Kosovë dhe shumë persekutuar politik, nuk shikonin prindit e tyre, ju ishin mes Tiranës. Jo se ju keni faj për këtë gjë, por të paktën ruani botën e artit dhe batutën tuaj, por mos hyni në një fush të minuar, kur vetë dhe ju, familjarisht jeni përfshirë në këtë pjesë. Aty kanë qenë fisnikë dhe heroj, siç e tha zotria, dhe Shqipëria duhet t'i respektonte. Pal Sokolin, Gjelal Komprencën, që vinin dhe ishin fisnik. Dhe për ju, po mos ishte Partia Punës që e përmendni shumë, më vjen keq që o them, ju dhe Olçi do shpërndani çadra në dhërmi dhe vuno. Sepse ju vinin nga ajo shtresë, ju ishit klasa punëtore. Fatkeqësisht në aristokracia, na vranë njerëzit tuaj, por ju të paktën, për respekt dhe për zotëllik, duhet për dy fisnik që sfiduan diktaturën ku 99% juve bërtisit partia në verë, ti nderonit, sëse kjo parti e majtë, e cila duhet bëhet liberale e majtë, është pronë kombëtare, të paktën duhet shkputa nga krimet komunizmit dhe duhet të shkputa dhe nga arroganca juaj. Jeni shumë arrogant, sepse ndonjëherë më fani jeni edhe ignorant. Ja kombinohen. Dhe kjo etikë që përdorni, gjoja bën ju humor, sepse jeni sipërfaqësor. Unë ju falenderoj dhe shpresoj që të reflektoni zotë kryeminist. Dhe do refuzoj të dëgjoj dhe do ikit pi një kafe për qefin tim. Fjala për kryeministrin. Igu zotë të morë, sepse e kam vërë që këtë bënd gjithmonë, jo vetëm me mua, po edhe në rastet tjera, po nuk ka rëndësi. Por një nga gjërat që komunizmi bëri, për fat keq, është i bëri si veten edhe antikomunistët. Dhe të shash tjetrin edhe të merresh me tjetrin, kur tjetri merret me argumentin, është mungesë argumenti. Dhe thuash që ne na vrat ju, është njësoj, si që thonin komunistët, për ata që vranë. Dyshimi është që sot së është mundësia për të marrë hak duke vrarë, se po të ishte, në mos Zoti Ali Zoti, që duket njëri zemër but, do gjendë një tjetër që do bëndë një të njërë. Pa tjetër. Ndërsa faktet nuk lëvizin, janë aty. Janë aty. Dhe unë do të dëgjoja me vëmendje dhe ndoshta edhe me më shumë respekt dikë që minimalisht do ta kishte jetën e vetë politike në koherencë me atë të kaluar të cilën e sjell për ta pasuruar personazhin e vet politik. Por kjo koherencë nuk ekziston. Atë i thash zotit Leska, e atë do t'i thosh edhe zotit Ali Zoti. Nuk është askush i detyruar që t'jetë hero. Heroin janë të rallë, edhe janë ata që janë. Ashtu si kundër, askush nuk mban përgjegjësi për nga vjen. Dhe askujt nuk i ngarkohet përgjegjësi për nga vjen. Këtë e bënte komunizmi, këtë e bëjnë dhe antikomunistët si zotja li zoti, që thot në aristokratët, sot do ishim ku do ishim, edhe ju të tjerë do ishit duke shpërndar çadra. Po pse? Për çfarë arsye?
për cilën arsye. Unë nuk i njoh vetes asimerit veçantë, por ama di që kur unë së bashku me Ardian Klosin, mblodhën firmat për të parin peticion që është nënshkruar në Shqipëri, i cili kishte dy pika. Një, të rishikohet figura Enver Hoxhës, dy, të lirohen të gjithë burgosurit politik, dhe e dorëzuam tek presidenca, që ishte ngjitur me Gatinim Arte, dhe kopjen tjetër ja quam Rilindjes Demokratike, Rilindja Demokratike nuk e botoi. Dhe, pak ditë më pas, kur u ndesha me non gratën e Zotit Leskaj, isha bashkë me Ardian Klosin dhe me Gasim Trëbeshinën dhe tha, ju tha, nuk mund të vini, tha, në partin tonë, që s'kishin fare njërën në plan të vinim në partin tuaj, sepse ju doni të nëzirëni, tha, rrugve lumin e shoqërisë janë burgosi politikë. Tekst. Dhe, Rinja Demokratike nuk e bëtoj pikërisht sepse të burgosi politikë ishin lumi shoqërisë. Pasta i qënë si kanë këto. Ato që i thash unë janë fakte. Faktë është që dosjet e sigurinë shtetit ishit në pushtet gjithë vite, Zotë Elizoti nuk ishte, me gjithë se komunizmi kishte rënë, akoma nuk ishin dalë në pa vlerat, por kjo parti ishte. Partia që fletë në emër të atyre që u persekutuan. Dhe nuk i hapi dosjet e sigurinë shtetit. Kjo është fakt. E dyta, vërtet, është e vërtet ajo, që u miratua një ligj, por si e zbatuat ju atë ligj? Sa veta vajtën në varë, pa marrë asnjë qindarë këtë dëmshpërblim, pasi këshin bërë vitet tëra burg, dhe sa të tjerë morën dëmshpërblime, pa bërë asnjë ditë burg, vetëm si pasardhës, si familjarë, ku di unë, dhe vetëm se kishin lidhje me njërin apo me tjetrin në pushtetin tuaj. Ky është fakt. S'është, s'ka lidhje kjo tani me kush jam unë, kush jeti. Kjo ka lidhje me kush jemi ne dhe kush jeni ju politikisht, jo personalisht, politikisht. Ky është fakt. Mos e politizo dhe, po pse për qa jemi ne këtu? Për qa kemi dalë tunë? Se ti për qa delë tu dhe me Demek kujton heroin? Se bëndi për... Se e person politik. Se e person politik e bëndi. Qa të mos politizoj? Delë tu edhe bëndi sikur mbanë pishtarin e kujtesës, pishtari i kujtesës mbahet me vepra, nuk mbahet me lafe. Pishtari i kujtesës mbahet duke i bërë i zmetit. Tash, aspiratave, qëllimeve, dhe amanetit të atyre që të bëjnë ty të ndjesh këteja po andeji ti dhe po ja ti. Qarë pishtari ma? Dhe për më tepër, ti që mban kraun e pishtarit anti-amerikan sot, si mund dalësh ti këtu të flasë për Gjeral Koprenskën, e për Fadil Kokomanin e për këtë unë se këtë tjetër, dhe ti nge flamurin e rrëckosur me Dankën mund mes dhe vënd të logos partizë demokratika i flavur që nga ti ka damkën e shtetë bashkuat Amerikës, do ti, zdo ti. E këpë bëni për Budavaju, po s'ke përgjësiti që delë në dimon që të bësh për Budava një sa do qofë numri atyre demokratëve që vinë basteje, vinë basteje, vinë basteje, po ku i qoni ma ta? Ku i qoni? Kujton se kam halin tim, kujton se kemi halin ton. Po të jetë puna për mua dhe po të jetë puna për ne, nga i pamja cinike dhe praktike, në fakt, ti duhesh dekoruar, bashkë me të gjithë ata që e mbajnë atë flamur. Po, me që delë tu dhe bëna detarin, vetëm atë detarin nuk është, ajo është një poshtërsi e pashoqe me pasojat jashtëzakonshme në vitet e tëra, jo për Partinë Demokratike. Jo për Partinë Demokratike, po për gjithë shoqërinë tonë. Dhe prandaj, kjo teoria e moralit madh antikomunist, bie poshtë komplet, është një farsë e madhe, është një talje madhe,
është një pështirosje e madhe, sepse minimumi, ai zotria që hiku, duhet kujtohet që në këtë sal, vetëm një ka qenë sekretar i Enver Hoxhës, i Partisë Komunistë. Ska një tjetë, një, që edhe i vdekur, ti prapë do se së të ndajë shpirti prej ti. E vina të regoni këtu, jo babalarë tua, jo po të recitoj poezi. Qa poezi shme citon? Që poezi më citon ti mua kur ti mban të vdekur në kra lumas? Edhe mere ngrej edhe në vlorë në kra. Po së të vjen zëmë, qa bre, e kupton që për atë, ja vetëm për këtë, ty do të dëndje këmba këmbës hia gjitha tyre që përmënde këtu, sepse e meriton, sepse e një hipokrit dhe e një gjithë hipokrit, sepse nuk ju përputhet fjala me vepër, në shumë e thjesht. Po të bëje dhe veprat, atë e do ngrihesha unë në këmbë, do thosha të nderojmë ata që kanë vdekur, të nderojmë dhe Leskën, sepse na i kujton edhe shqyqyr që e kemi gjallë. Por këmba këmbës do të dje ke i atyre. Zotë Ali Bej, pa. Faleminderit, zonja kryetare. Nuk e di se pse në momente të tilla kur kap çështje kaq delikate për ca njerëz të cilët kanë qenë burgjeve, kur ti vërtet ishe në blok, fillon të acarohesh kur të thonë një gjë fare të thjeshtë. Askush nuk thotë që duhet të mbash ti përgjegjësi për çka kanë bërë të parë të tu. A kjo është një sentencë demokratike. Po je kryeministri vendit. Dhe vetëm për këtë arsye, për të qenë i besueshëm, për të qenë demokrat, siç dikur, siç tregon legjenda që ke predikuar, të paktën një gjë do duhet ta bëje. Marr mend një shkrim diku nga 92-shi, 93-shi, Bedris Pahiu revizionon Bedris Pahiun, i vetmi në atë kohë, i cili pati në fakt një lloj kthjellimi për të ripar atë çfarë e bëra i vet apo të partë vet. Ti vet, për të mos e politizuar, nuk e ndonjë mbreti ndërgjegjë atë çfarë të partë tu kanë bërë? E thjesht. Jo ta mbash përgjegjësi, ulu se s'kam mbaruar. Ulu se s'kam mbaruar. Mirë rinkëm. Dhe kjo është një gjë që në fakt do të lartëson të më i gjatë se sa të shjebë, thënë drejten. Por të vish këtu edhe të shash njerin dhe të shash atë, e diti që ai të gjithë jetën e vetë e ka kaluar burgjeve, ka frekuentuar burgjeve, apo jo. Keti kështu në një lojnë ndjesie njërzore, thjesht dhe vetëm për faktin që ka hequr ai, pra nda iku ai. Se të ketë gjithë një hipokrizi e para, do të lartëson të nëse realisht do të ndjeje diçka. Duke filluar nga kjo, gjithmonë, askush nuk të thotë ty që ti të mbash përgjegjësi për çka kanë bërë të parë dhe tua. Dakor? E para kjo. E dyta. Se ke filluar prej kohësh, thua gjithmonë non grata. Thjesht për simetri logjike dhe për të qenë i ndershëm, Po ti shifni non gratat e tua? Ku janë? Më tregoj. U? Më tregoj. Ke 3, 2, 2 tjerë ti ke andej. Ja ta them unë. Të them unë, jo një, po disa. Jo një, po disa. Ti ditë lexo shqip, edhe anglisht. Lexo njoftimit e departamentit amerikan të Thesarit apo atij të shtetit. Kjo do të ishte fist një kri politike. Kjo do të tregonte ty amerikanin. Kjo do të tregonte ty pro perëndimorin. Më thjeshta që mund të bësh në aspekt njerëzor për të mos e politizuar. Flet ti për mbështetjen që ke dhënë të përndjekurve apo dhe hapjen e dosjeve? Bravo. Shumë mirë. Po pse do të duhet ta nxjerrësh si një lloj virtyti që ke bërë ti? Ti dhe kushdo tjetër. Edhe ne. Për ato që s'kemi bërë. Dhe s'kemi bërë shumë ne. Për faktin që kemi qenë dikur në qeverisë e sot je ti, kemi një borxh të madh ndaj gjithë atyre njerëzve të parë të ati që iku, dhe jo tua themi gjithmonë kështu lartë e poshtë që ju kemi bërë lërë. Është detyrim moral, dhe kjo është ndjesi njërzore. Këtë duhet të regoshti, ndjesi njërzore, për të mos e politizuar.
E bëndo t'i këtë, ka që thjesht. Po ty dalin zë 16 orë, e 5 maj dalin me flamull kuq, e me yllë kuq, dhe ti nuk piptin. Minimalisht, thjesht e vetëm në respekt atyre, eshtrat e cilve janë këtyre përmbys. Këtë e bëndo t'a për jo. Kaq, po bëre këtë, jam unë i pari që t'em falemderit, pavarësisht kustureve që ke. Ja, e bëndo t'këti. Tani, the shumë gjëra, the shumë, fakt. E para, the që unë shava atë, unë se shava fare. Fare, fare zero. Ja, u kam thënë, ju keni probleme të mëdha me gjuhën shqipe. Shumë të mëdha. Juve, dhe s'keni si mos t'i keni, në fakt. Por, që ti marrë me radhë. E para, me që më the, për të parë dhe mi. Me këtë pare e kënë, që fëse kemë me timat, atëhere, që fëse kemë me timat, po i marrë me radhë, po ti marrë me radhë, po abstragoje. Që fëse kemë me timat, i matë është aji, për para vepërës së të cilit, o di Gjafira, ju lutem, e shi për gjonë, ju lutem mos pisti nga bëndi. Edhe ti, edhe Fredua, edhe gjithë ju, shkoni edhe përthyre një kërbishten atje, a ishima. Qofse ke më tutje me gjyshrit, me ledzo se kush ishin. Qofse ke me stër gjyshrit, vazhdo ledzo se kush ishin. Nuk jam këtu për të bërë historinë e familjes time. Po unë në blok, që ta dishti, nuk kam jetuar kur. Unë e kam pasur shpin, tek rruga Muhammed Gjolesha, palatit 18. Nga ana tjetër e urës Vasil Shantos. Dhe kam pas një shpi si të gjithë të tjerët, që të tadish. I matë nuk ka qënë kur antari Komitetit Qëndrorë, si kundër tha profesori i cili sigurisht është i mirë kuptuar, se ka lëshuar me plumba, me sora, me gjithë shpendët që ka pasur. Dhe nuk kam unë asnjë problem se çfarë thoni ju, apo çfarë më kanë thënë, apo çfarë do më thonë lidhur me këtë, përveç një gjëje, që ju që flisni me këtë gju, jeni shëmbulli për të ardhur keq i inercisë së ideologjisë së Enver Hoxhës. Enver Hoxha sot është gjallë vetëm përmes jush. Përmes mënyrës se si ju e kuptoni kundërshtarin, njësoj si ai, përveç mënyrës se si ju e sulmoni kundërshtarin, njësoj si ai, me ndryshimin që ju nuk keni fuqinë që kishte ai, që në fund të këpuste plumbin ose të fuste mburgën. E kjo është një fatkeqësi shumë e madhe. Por unë nuk pres as respektin tënd, as respektin e Leskos, as respektin e asnjërit për jush këtu, përfshirë dhe respektin e Tomor Alizotit, se mua më mjafton dhe më tepron respekti që kam pasur nga ata që kur dolën nga burgu, mbas shumë e shumë vites dhe nuk po jua përmend emrat, sepse tani më kanë ndruar jetë, jo vetëm që nuk kishin asnjë lidhje në mënyrën e të folurit tyre me ju, po ishin komplet e kundërta e juaj, sepse ishin komplet e kundërta e Enver Hoxhës, sepse ishin komplet e kundërta e partisë Enver Hoxhës. Partia Enver Hoxhës, për fatkeq, shumë për jush ju bëri si veten, në të kundërt. Në shumë për jush futi urrejtjen për tjetrin, dhe tek shumë për jush futi kompleksin e inferioritetit dhe të përçmimit, ndërkohë që kjo nuk është koha e Enver Hoxhës. Dakord? Dhe nuk përballet kundërshtari me këto lloj argumentash. Janë argumenta që përdoreshin në atë kohë. Dhe që juve nuk jeni fajtor për këtë, sepse juve u lindët dhe u rritët politikisht në vatrën e një sekretari të partisë Enver Hoxhës, i cili e mori Partinë Demokratike dhe e zotroi plotësisht
pikërisht sepse ishte nxënës Enver Hoxhës. Dhe gjithçka arriti të bënte duke sunduar njësoj si në një parti bolshevike, ishte rezultati faktit që kishte 25 vjet eksperiencë si sekretar një partie bolshevike. Dhe ju mësoj dhe juve, njësoj si veten, dhe të gjithë ju flisni njësoj, shani njësoj, akuzoni njësoj, insinuoni njësoj, dhe zdalloni fare nga njëri tjetri. Ky është fakti. Dhe e fundit, unë jo që nuk dua falënderime nga ty, por në asnjë rast nuk fola për ndere. E kam unë për ndere. Jo të ma dishti për nderë, apo të ma di leskua. Po, e kam unë për nderë që kjo parti, Partia Socialiste e Shqipërisë, ka bërë ato gjëra në respekt të atyre njerëzve që juve nuk i bët kur. Dhe juve nuk i bët kur për dy arsye. E para, sepse jeni udhëhequr nga një bolshevik. Jeni udhëhequr nga dikush që Vaclav Havel i e quan më të ziun e të zinjve, një antikomunist komunist, ose një komunist antikomunist. Vaclav Havel i thot nuk ka njeri më të zi se sa komunisti antikomunist. Dhe këshu aty kishit ju se qa bëni tjetër përveç se të imitonit atë e parë. Dhe e dyta, sepse për ti ju s'keni asë një vizion ardhëmërie, ju s'keni asnjë kuptim të demokracisë, dhe ju nuk keni asnjë lidhje me ato që thoni. Shikoje se si u demaskuat ju që të gjithë ju, me ato konventat e kuvendet e referendumet që bët, të gjithë duke vjedhur vota si në Harados, të gjithë ju, hajde fut 300 këtu, fut 500 atje, numëroj 5000, ju, dhe aty tek votat, që ja vëdhët, ja kërdisët njëri tjetrit. E u ishin kecat e Leskos, që ja u hedhë eshtrat në bërlumin e Vlorës, ju treguat se çfarë lidhje ka për ju fjala me veprën. Ju jeni tjetër fjalë dhe tjetër veprë. Dhe kur unë thash ato që rështova, desha të bëj dallimin. Jo për nderë, për cilin nderë. Është nderi im këtu, që kemi bërë aq sa kemi mundur, nuk kemi bërë aq sa ata meritojnë, po kemi bërë aq sa kemi mundur, sepse isha unë që javura e pagzova parkun mbas kryeministrisë me emrin e Fadil Kokomanit dhe të Vangjeleshës. Nuk ishte komunisti bolshevik, antikomunist, non grata, i vdekur i juaj, që e rrethoi kryeministrinë me gardë. Dhe kjo është fatkeqësisht e gjithë hapësira geopolitike ku jeni rritur ju. Dhe tani vini këtu dhe na kërkoni, na lexoni gjithë ato emra, edhe thoni është dita e këtyre, t'i kujtojmë bashkë. Patjetër, bashkë do t'i kujtojmë. Dhe prandaj Uçova, thash erdha të bashkohem me ty për ata, por të ndahem urgjentisht nga ty për atë që ti je një hipokrit i paparë që nga një anë qanë me lotë krokodili Gjelal Kopenckën dhe nga anë tjetër qanë nga gëzimi kur ngre lartë flamurin e non gratës në mes të Vlorës Ismail Qemalit. Po të kush jeti? Ti je ky i dyti. Ti je ky i dyti. Ashtu. Më djeg. Nuk jemi në tavolinë duke ngrënë keq këtu. Kështu që edhe mos kruaj sqetullat kur flet në parlament. Ashtu dhe. Se kur ulem dhe kur ngrihem unë, kjo është mbyllur në vitin 1990. Dhe në 1990 nuk e ke mbyllur as ti dhe as këta që flasin. Dakor? Ashtu. Dhe në fund fare, dhe në fund, ulu, që ka thënë ai ati se nuk je duke pira kiktu, ulu, se s'po pira kiktu, ulu, se s'po pira ki me kërmë këtu, ulu, ashtu.
Tani, përsa i përket, atyre që dalin, që the janë ca që dalin me yllë, me... Po qa probleme këti me ta? Ata të shqetësojnë ty? Një grup 50, 100 veta që jetojnë në antikitet. Po ti e ke pasur në mes të oborit partisë tënde kokrën e bolshevikut edhe i ke bërë temena gjithjetën. Po qa të shqetësojnë? Të shqetësojnë ata? Ju lutem, ty... mos flisni nga vonë. Ebra, më pyete, më pyete. Mos flisni nga vonë, ju lutem. A më pyete, jo, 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 nuk ka ndërprerje fjale, nuk ka, jo, nuk ka ndërprerje fjale, ashtu, a më pyeti, a më tha që çfarë mendon për ata, ata themu që mendoj për ata, u mendoj për ata që ata janë viktima të nostalgjisë tyre, edhe asë që nuk më bëjnë asim për shtypje, kurse juve jeni viktima të ideologjisë e mërëgjës. Sepse juve jeni vazhdimi i asaj mënyre të bërit politik me kundështarin. Njësoj si e mërëgja. Njësoj. Ja u kam thënë shkodranve. E mërëgja nuk mund të merë të hakun ashtu si që e merë për gjitha ato që shkodra përfajsonte si antikomuniste, përveç se duke i lënë në atë deregje atje, sy mbyllur, vesh mbyllur, të zhytur në atë pislëk atje, dhe mazala se marrin vesh. Dhe sot, që është një moment kyç për gjithë historinë e Partisë Demokratike, duket shumë qartë që pafuqia juaj është pikërisht rezultat i asaj për cilën ju thoni që jeni kundër. Jo, ju jeni kundër, është vërtet. Por ju jeni e njëta gjë. Ju jeni fiks njësoj, si që do t'ju donë dhe hasmi kur thot Gjergj Fishta, në qovë se hasmi juaj është vërtet e mërëgja. Dakord? Kështu që meheni me të vdekurin që kujtoni se është gjallë, e lëjni të vdekurit e para nuk e di sa kohë, dhe kur vjen puna tek të burgosurit dhe të përndjekurit, juve maksimumi nderimit që mund t'i bëni atyre është a qepni gojën, dhe mos i zini me goj fare, se sa herë ju i zini me goj, aq herë ata rrotullohen në varr nga sikleti se kush dreqje mori e përfaqëson atë që ata do donin të kishin krijuar, por nuk i la diktatura. Ja, këtë po e them. Mbylleni gojën, mos flisni fare për atë.